Çfarë tregojnë ndoshta për personin në fjalë? Thjesht një mënyrë të shprehurit të ti me veten, një çlirim nga një bisedë e caktuar, siç e theksuam nga një debat që ka ndodhur, reflektojmë pas debatit. Pra, individi ndjen nevojshme ta bëj këtë, ndjen nevojshme për të përqendruar më shumë në një detyrë caktuar, jemi duke bërë një detyrë dhe kemi dëshirë ta bëjmë me zë të lartë. Pra, pra duhet të jetë më e normalizuar si gjë, sepse nuk është flitet shumë diçka normale me veten. Prandaj të pyeta. Kemi edhe tendencën ta fshehim në fakt, të mos e bëjmë këtë në prezencën e dikujt tjetri, pa biseduar me personin tjetër ose ta fshehim nëse të mos e pranosh. Exact, pra ta fshehim nëse dikush tjetër e ka vënë re. Sepse është kjo klisheja që është krijuar që ndoshta të komunikosh me veten është problematik, është një sëmundje, është një shqetësim i shëndetit mendor. Por në fakt nuk është, edhe në momentin që ne ndjem veten rehat ta bëjmë këtë, absolutisht siç e theksuam nuk ka një rregull të shkruar diku që nuk duhet ta bëjmë. Ne nuk duhet t'i nxjerrim mendimet, besimet apo edhe perceptimet tona të brendshme me zë të lartë.